Sot është 14 shkurt, dita e shën Valentinit, ose si të shënjëhet ndryshe, dita e të dashuruarve. Në këtë ditëve qanë të vitit, qiftet shkëmbejnë urime, dhurata, puthje dhe festojnë në mënyrën e tyre. Si në gjdo vend të botës, edhe të këne, Kjo datë festohet nga të gjitha ta që janë dhe ndijen të dashuruar. Dyqanet e bijuve të luleve apo edhe të ëmbëlsirave e presin me gëzim këtë fest, pasi dhe fitimet e tyre janë të majme në këtë ditë. Ndonëse kohët kanë ndryshuar edhe mënyra e festimit të kësaj date të shënuar kanë ndryshuar. Shumë ko më parë mjaftonte dhe thjesht një lule për të kënaqur partneren apo partnerin, tashmë dhuratat kanë kosto. Kostoja e një dhurate varë gjithmon nga mundësit ekonomike, por si e festuan këtë dit të rinë dursak. Ndryshe nga vitet e kaluar, ku shëtitoria taulantja dhe rrugët e dursit të imbusheshin me qiftet të rinë në këtë shën Valentin, po thuaj se gjithë ishte bosh. Rrugët, sheshi kryesor si edhe shëtitoria taulantja, sot njësonin me ditët e zakonshme që kalon këj qytetë. Edhe pse në hapsirat ndryshme të qytetit vumre disa shitës lulesh, ata treguan reguan jashtë kamerason se për gjatë kësaj dite, shumë pak të dashuruar dhuruan lule, apo qoft edhe dhuratat të tjera. Kjo zbrazëti në këtë ditë të shënuar për të dashuruarit nuk u favorizua shumë nga faktoriko, ndoshta të dashuruarit e qytetit bregdetar kanë zjedhur mbrëmjen për të festuar këtë ditë të veçantë.